Policia e Tiranës ka zbardhur shpërthimin e ndodhur disa ditë më parë në rrugën Fadil Deliu në Tiranë në bodrumin një fasinorie në pronësi të një italiani. Në pranga ka rënë Edmond Arapi dhe një imitur që kishte marrë porosi nga 46 vjeçari për të vënë tretorin në biznesin e italianit. Policia bën me dije se Edmond Arapi kishte vënë gjopre 100 euro italianit Roberto De Giaido dhe kërcënuar disa herë që nëse nuk do ta paguante do të ishte i rrezikuar. Vetë italiani kishte refuzuar. Dyshohet se gjoba e majmet i vënë për shkak të ndonjë konflikti për shkak të punës. I vetmi që ka folur përpara hetuesve në lidhje me sasinë e lëndës plasës së të vendosur në fasoneri është 16 vjeçari, i cili ka thënë se Edmond Arapi e ka paguar për vendosjen e tritolit. Nga ana tjetër, Arapi nuk ka folur gjatë arrestimit dhe pritet të merret sërish në pyetje. Pas shpërthimit në fasonerinë italianit, Edmond Arapi u fshen në Himar, ku dhe u arrestua. Ndërkohë, edhe italiani i fasonerisë është larguar në Itali dhe akoma mbetet i paqartë motivi i ngjarjes, ndërsa 16 vjeçari që u arrestua për këtë ngjarje ishte banor i Kamzës, por shpeshherë ishte parë të rrinte dhe në freskë. Disa muaj më parë ishte arrestuar nga komisariati numër 5 në Kamës si autori vendosjes në një tjetër sasi e tritolit në një banesë në Allias, dhe gjykata në atë kohë e liroi me masë më të butë për shkak të moshës. Ai njihet si person problematik për zonën e Kamzës. Gjithashtu në kuadër të operacionit u sekuestrua një biçikletë e përdorur nga 16 vjeçari që dyshohet jetë vjedhur më parë, si dhe veshjet që ai ka përdorur gjatë vendosjes së eksplozivit, të bashku me një mekanizëm arme.